Na ndiqni në kanalin tonë YouTube duke bërë subscribe. Nuk pritej, mësuesve ju ulet rroga pas zgjedhjeve me këtë shumë. Ish-kryeministri Sali Berisha ka publikuar një mesazh nga një punonjës i zyrës arsimore në Rogozhin, i cili ka shkruar se mësuesve këtë muaj ju është ulur rroga me 12.000 lekë. Berisha thekson se kjo gjë ka ndodhur pikërisht pas zgjedhjeve dhe se rritja e pagave me 50.000 lekë të vjetra në janar të këtij viti është përdorur vetëm për fushat. Ja postimi i plot i Berishës. Mësuesve ju ulet rroga pas zgjedhjeve me 12.000 lekë. Lexoni mesazhin e mësuesit digital. Sali Berisha, përshëndetje. Jam një arsimtar nga Rrogëzhina dhe dua të ndaj me ju një shqetësim. Këtë muaj mësuesit morën 12.000 lekë të vjetra më pak dhe po diskutohet që edhe vështirësia e punës dhe transportit të na hiqet. Me pak fjalë, rritja që u bë në janar me 50.000 lekë të vjetra në një farë mënyre do asgjësohet, duke e që vështërsin e punës, transportin dhe 12.000 lekë të vjetra. Gjëja që më çudit më shumë është se kjo ndodhi fiks 10 ditë pas zgjedhjeve. Do më thënë, sa e morën vesh, tani fillojnë të nxjerrin fytyrën e vërtet duke ulur rrogën, sepse para zgjedhjeve thonin që vetëm do të rritet rroga. Ju lutem anonim se pastaj e merr vesh patronazhisti dhe të heqin fare nga puna. Ju faleminderit. Për më shumë, klikoni në videot tona të reja.